libri me titull Arti i Bashkëbisedimit i autorit Sali Bashota, paraqet ditarin e jetës së publicistit, diplomatit dhe përkthyesit Avnis Pahiu. Një ditë pranvere e javës së fundit të prillit vitit 2022, në një takim miqësor me Avnis Pahiu, biseduam për shumë tema, ngjarje, situata, përjetime, kujtime, por edhe për shumë çështje fenomene e dukurisë të pranishme në realitetin tonë më gjerë. Po atë ditë, sikur u pajtuam unë dhe Avniu, që të vazhdojmë këtë bashkëbisedim, po në një mënyrë tjetër, në një komunikim tjetër, dhe faktikisht të votojmë një libër. Fillimisht kemi votuar pjesë të intervistës në revistën letrare dhe kulturore Pen Kosova, pastaj kemi vazhduar bisedën me diku 100 pyetje. Mendoj se është një libër që përfshin edhe shekullin 20, edhe 20 vjetësit e partë të shekullit 21. Ka qenë për mua privilegj, nderim dhe respekt që kam biseduar me Avniun në realizimin e këtij projekti. Ky është libri Avniut, nuk është libri im, është libri Avniut. Janë idetë Avniut, mendimet, konceptet, bota Avniut, shpirtit i krijues, shpirtit i diplomatik. Kështu që është një libër, mendoj që do të zënë një vend veçantë në publicistikën shqiptare. Thashë që këtë libër për artin e bashkëbisedimit të prirë nga poeti Sali Bashota, po është falos një jetën tuaj, mendimet tuaja, idejt e sfidat. Ky libër po bashkohet librave tuaj të shkëlqyer që i kemi ne si bibliotekë. Të ftojmë të na bashkangjitesh dhe në pjesë të punës të realizosh në ambientet e Pen Qendrës, të cilën tashmë do ta kemi në ambientet e kësaj biblioteke. Avnis Pahiu është një prej intelektualëve më të rëndësishëm që e kemi nga vitet 80 në Kosovë. Nuk është akademik, nuk ka dekorata e tjerë, por praktikisht puna e tij edhe ndikimi i tij në kulturën shqiptare është i madh dhe do të mbetet gjithmonë i madh. Miqt Bashota dhe Spahiu shpërfaqin guximin e nismës së profesor Bashotës për shpalosur ato faqe miqësie në ditarin e jetës së Avnis Pahiut. Përpjekja ime e vazhdueshme ishte që idenë e komunikimit me Avniun ta nis nga vitet e lundra të feminisë, kujtimet e feminisë dhe të vinë nga ditët e vështira të rubrikës së Kosovës, të aktivitetit të tij diplomatik, atë që do të drejta njerëzit dhe në shumë rrofshë fushat e tjera, ku Avniu me modesti ka qenë i pari, po ka mbetur i fundit. Pra, përvoja e Avniut, përvoja e krijuese diplomatike, provojë në fushën e udhëheqjes së shumë institucioneve të ndryshme që u përmendën, domthonë ka bërë që Avniu të jetë një nga personalitetet mendoj më të kompletuara në botën akademike edhe në botën kulturore në përgjithësi. Atë që kanë bërë Kunica edhe Noli në shekullin domthonë e kaluar, fushën diplomacisë në Amerikë. Atë ka bërë Avniu me punën, me aktivitetin e tij. Është njëri nga përkthyesit që ka përkthyer mbi 30 vepra nga gjuha domethënë angleze në gjuhën shqipe. Po ashtu ka përkthyer një numër të madh veprash edhe nga gjuha shqipe në gjuhën angleze. Domethënë gjithmonë ka qenë një ndër intelektualët e angazhuar në shumë fusha, në shumë drejtime. Dhe kjo ka bërë që faktikisht thellësia, diapazoni i gjerë, mendimet e tij, konceptet e tij për jetën, për politikën, për kulturën, për shkencën, për diturinë kanë qenë veçanta në aspektin e profilit e tij krijues përgjithësi. Pra, një njeri që ka qenë afër gojës edhe afër demoqit, dhe më thonë, është një njeri që faktikisht është me virtyte të larta edhe intelektuale, po edhe njerëzore, edhe kombëtare. Dhe më thonë, kontributi i tij është i veçantë. Një njeri që ka kontribuar në shumë drejtime, pra, me gjitha rrethonat, ato sfidat e mëdha dhe më gjatë luftës, po edhe në shumë rrofshet e tjera, dhe më thonë Avniu është Avniu i Kosovës, Avniu i dijes, Avniu i kulturës, Avniu i diapazoni shumë të gjerë. Kur ka përkthyer veprën Nobeliste të letërsisë, binin nimi poqe, unë e kom pasi Avniu është një si detë.
Avni domethënë nuk det ndalet. Dhe faktikisht kontributi i tij në shumë fusha, në shumë drejtime, profili i tij intelektual mund të them se është ndër më të veçantët në botën shqiptare. Tash në këtë libër ju do të lexoni shumë kujtime të Avnivt, kujtime të përjetuara, të cilat janë në rrethon dhe kohë të ndryshme. Dhe nga këto, në një mënyrë si tjetër kuptojmë edhe këtë realitetin shqiptar edhe në shekullin e kaluar edhe në këtë shekull. Arti i bashkëbisedimit që u botua nga Shtëpia Botuese e Reja dhe ka 303 faqe. Të drejtën pasi e kam lexuar si dorëshkrim, por edhe si libër, kam pasur disa dilema se cilit zhanër sakt mund t'i përket libri Arti i bashkëbisedimit. Mbase nuk është edhe krejt e thjesht me përcaktu. Së pari, kjo është një bisedë shumë shtresore, intelektuale, kritike, originale, e shkrimtarit Sali Bashota me studiusin, përkthyesin, publicistin, diplomatin, Avni Spahiu. E vërteta, kam gjetë një solucion, të them, se ky libër është një mini enciklopedi. Për këtë dilemë kam gjetur edhe prehje përgjigje në fjalin e Emersonit, pra natyrën e ndërtimit të bisedës, miku është një person para të cilit mund të jemi i sinqert dhe të mendojmë me zë të lartë. Që do të thotë të dy bashkëbisedusit kanë qenë shumë të sinqert në atë bisedë dhe kanë biseduar me një zë shumë të lartë. Në këtë rast, të sinqert dhe me zë të lartë, bashkëbisedojnë dy miq, duke shpalosur faqet arta të jetës dhe veprës të njërit nga intelektualet ma kreativ shqiptar, që zët krijoj emër që nga fundi i viteve 1970 në gazetën Rilindja dhe një herësh edhe me përkthimet e letërsisë angleze në gjuhën shqipe dhe të letërsisë gjuhën shqipe në gjuhën angleze. Këtë identitet intelektual që në fillet e paraqitjeve të para publike pra e kishte të plot Avniu. Prandaj sot, pak të fond të madh të pasur të veprës së Avniut, letërsia, kultura dhe diplomacia shqiptare do të ishte shumë e varfër. Azem Shkrili e kishte thënë në një intervistë edhe disa herë në mesin e mejgjve, se botimi një libri të mirë është fest për autorin dhe për lexuesit. Edhe libri të cilin po e përrujmë sot para jush, ne si institucion, për neve pra, është fest, sepse është libri rall, ashtu si që është i rall, edhe protagonisti veprës. Libri Avniut është një dinamik intelektuale, me integritet, shprehje të dijes të gjerë dhe një herësh, për vetë jetën më të zakonshme të një qytetarit Kosovës, për raportet familjare dhe miqësore, kolegiale, pastaj krijuese autoriale, po kaq edhe për përkthimin dhe shkrimin kritik për vepra të autorëve eminent shqiptar dhe botëror. Po ju kujtoj se vitin që lam, Avniu i dha postjeras tjerash lezusit shqiptar antologjin e madhe të poezisë amerikane. Lexues kurreshtar që në fëmijëri, ndërtues ëndre, apo më mirë thënë edhe aventure, për të shkuar në shkollë në SBA, pastaj gazetar, rikthim në SBA sërish, por tash si korrespondent në SBA. E dini çka bleu Avniu me paratë e kursyera 4 vjet si korrespondent në SBA. Bleu tokën e gjyshit që e kishin marrë me dhunë shteti dhe kolonistët sërb. Aty sot kanë ndërtuar një shtëpi duke dhënë mesazhin e vazhdimësisë dhe vlerësimit për vujtjen e brezave të familjes, sikur të gjithë familjeve drenicës dhe shqiptare. Avniu vazhdoi pastaj punën publicist dhe përkthyes letrarov, filozofik, historik, sociologjik, humanist,
dhe po e them, sepse shumë gjanat e ne po thuhen me mashtrim, se Arni është një nga themelusit kyç të këshilit për mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të njerëzit. Redaktor në Çik dhe pjesë e delegacioneve ma përfaqësuese të Kosovës në takimet ma transishme që ishte në vitet 90 të Republikës Kosovës, pra bashkë me presidentin Rugova. Sot është kryedaktor i revistës letrare PEN Kosova, por pavarësisht këtij obligimi profesional, ai nuk ndal asnjëherë të shkruaj, përkthej, të flasë urdhëqetësisht, të thotë atë që duhet të dëgjohet me kujdes për të mirën e qytetarëve të Kosovës. Gjuha e komunikimit Avniut shitet në libër është pasuri komunikimi. Ai flet për një libër që duket hapur i ka mbetur në mendje gjithmonë. Pra, gjithçka që ka lexuar dhe di është në një libër të vetëm. Majat e shales të Rozalejnë, për shembull, apo personazhi që e ka shpesh më mbjen mendje Regjim Metës dhe pastaj ajo që ndodh te skicat amerikane rrëfimi me një pasardh që birësohet nga shkrimtarja, janë rrëfime që na japin fatin e shqiptarëve kudo që kanë qenë, pra edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në rajone tjera. Ai rrëfen për shkrimin e librit për veprimtarinë e Nolit në SBA, kontributin për shqiptarët veçmas në kulturë dhe letërsi. Bashkëbisedimi me Avni Spahiun shkon për tej kohës dhe hapësirës, ku skicohet jeta e intelektualit shqiptar dhe finesat e saj për dëshmuar shtektimin e një djaloshi që qyshën rini frymëzohet nga ndrat e bukura të jetës amerikane. Avniu ka qenë një prej nxënësve më të mirë, patyshim, nxënësi më i mirë në gjimnaz, ka qenë studenti më i mirë në gjeneratën e tij, dhe Avniu ka pasur vendin në katedrën e gjuhës letërsisë angleze. Dhe çka ka ndodhur? Avniu ju ka marrë masteri 6 vjet, masi që është pranu, pa u leju më mbrojt, dhe sa të rritë djali në donin njënët për profesorve për me pranu në vend ti. Dhe di, do me dhonë bisedën, kërë kemi pas me atë njënën për profesorve, dhe ka qenë shumë e habishme, do të thotë, deri ku mund shkaj kesh përdorimi i një pozite, autoritetin këtë rast, kinëse shkencore dhe intelektual. Dhe tek masaj zhurme, Avniut ju mundësu më mbrojt mas 6 vjetë masteri. Do të shatë disa fjallë për gjuhën e Avniut. Gjuha është identitet kulturor i krijuesit nga pasuria së cilës përfiton gjithë komunikimi publik. I lindur më 12 mars të vitit 1956 në Mitrovicë, shkollimin fillore të mesëm e kreu në Mitrovicë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa, studimet e larta për gjuhë dhe letërsi angleze dhe master të letërsisë në Universitetin e Prishtinës. Avni Spahiu në diplomaci hyri si ambasadori i parë i Republikës së Kosovës në Washington, më pas në Ankara, Pakistan dhe Jordani. Për shumë vite punoi si gazetari së përditshme Seri Lindja, korrespondent në New York, redaktor dhe kryeredaktor i Rilindjes. Ishte kryeredaktor dhe drejtor i televizionit të Kosovës dhe i radios. Unë e kam njoft Avniun bukur heret. Në një kohë kur kemi bashkëpunuar dhe ka qenë autori një rubrika në më këndë botës. Bota e re, 76-78. Rubrika si kur e qoj Avniun në skajet e botës, në misionet që kishtë dhe në misionet e maheshme. Aja që mund them në përmledhe është një personalitet unikat. I urt me fjalë të fortë, i qetë me dinamizëm në punë, edhe elementet e tjera cilat praktikisht e bëjnë personalitetin e ti të pandalur në misionin që ka pasë. Sigurisht se ka ditë njërë jërzakonisht brillante të ndaj natyrë nga natyra, se cilin nga botime që ka pasë. Por të gjitha lidhe në një penë,
në një përgatitje të mirë solide, në një kohë kur ka pas fatin ky dhe shumë nxënës të shkëlqyeshëm të Kosovës të shkojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo ka qenë organizuar dhe kanë dhënë kontributin e tyre pasaj në fushat saktuara, por kjo e letërsisë, diplomacisë dhe shumë elemente tjera që mund t'i gjejmë në votimet e ti, janë një udhëzim i jashtëzakonshëm për ecjet më tejshme edhe të brezave pasnesh. U përmend se është ambasadori i parë, po, ishte me A. Unë them se Almëniu e meritoi që të jetë përfaqësues në shtetin më të fuqishëm dhe në shtetin më të devotshëm të shqiptarëve të Kosovës, por edhe të shqiptarëve përgjithsisht në kohë tepër të rënda, duke filluar edhe nga koha e Woodrow Wilsonit dhe në periudhat e mëvonshme që s'ka pas shkputje. Ata e bëjnë diplomacinë për 100 për 200 vjet. Ne shkojmë pak me tur, aty ku mrim, po nga njerë i bjen vishman në njërën se si e menagjëm situatë. Për të thënë, diçka më tepër në këtë rast jo, por jam me të vërtet i surprizuar me energjinë që ka dhe me guximin në tema bukur të ndjeshme që i ka pas. Ka qenë njëri besnik i fjalës dhe besnik i veprimit. Punosh në diplomaci dhe të hapësh gojnë gjithë ditë nuk është mirë. Avniu është nga shambujt e mirë, ka ditë për mbledh me urtësin e ti, me qëndresin e ti, me këmbgulin e ti dhe të përfaqësoj gjithë që ka është e nevojshme për Shqiptarët e për Kosovën në radhë parë. Ate e ka bërë në njërë të mirë dhe unë them se ka qenë një knaqësi e imja që të bashkëpunojmë edhe në fazat të tjera, por në njërë jërë zakonisht korekte. Ka pas dhe ka marë sepse është nga pionerët asaj plejade të kontakteve të thella me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si nxënësi i shkollës mesme dhe në ato përkthimet e shkëlqyeshme që i ka bërë. Unë nuk e haroj edhe Edgar Allan Poe dhe Corbin dhe interpretimet e tij mënyrën se si Avniu e ka bërë. Avniu e ka bërë një trinom të jashtëzakonshëm që do me thonë të jetosh, të komunikosh dhe të dashurosh. Dhe shërbimi i tij i shumë fisht që u cek edhe nga parafolësit, edhe si gazetar, edhe si redaktor, edhe si diplomat, është me të vërtet jashtëzakonshëm, se në rrethanat jashtëzakonshme, ti jesh ambasadori i parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një sfidë e madhe ta përfaqësosh popullin, por Avniu e pati si parim, bazë dhe të shenjë, të shërbesh do të thotë të mbretërosh. Dhe shërbimi që e mësoj nga prezidenti ynë, doktor Ibrahim Urgova, dhe nga miqtë e dashamirë e atëhershëm me cilët ka bashkëpunuar, e vazhdoj me përpikri dhe me dashuri. Prandaj, miq, dashamirë, vëllezër dhe motra, ju që i gëzoheni librit, ju që i gëzoheni botimeve, e kemi në dorë një rrëfim të një njeriut të dorës së parë, të rrethanave të jashtëzakonshme që i kaloi populli ynë veçanti në Kosovën tonë. Por Avniu gjithsesi nuk është vetëm i Kosovës, por ja mundësoj komunikimin popullit shqiptar me botën në rënd të parë me Amerikën e në përmes gjuhës anglishte edhe me popujt e botën tjetër dhe njëkohësisht na mundësoj neve që prej botës së madhe të mësojmë dhe të marrim. Në lëmin e publicistikës është autori disa librave, prej cilave Fanoli jeta në Amerikë, botuar edhe në anglisht. Nobelistët e letërsisë, faqe, miqësie, si dhe librin nga përvoja e tij diplomatike, si ambasadori jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Kosovës në Washington, me titull Misioni i parë. Avniu ka qenë kryedaktor në kohën më të vështirë të botimit gazetes Rilindja dhe Bujku. Kemi punu në minus 20 gradë Celsius pa nxemje, me vite.
Dhe thëmë drejtën Avniut i ka nëra shumë punë, kur tjertë ka një këti bojnë, sepse kë ka pasur gjithmonë guzimin që të përbalet me të. Dhe ajo begati që është kriju informative, kulturore, analitike në ato gazeta, ta që përbohet digitalizimi, do të shihet qartë se që parë ka ndodhur vërtet me punën e madhe që është bo në gazeten Rilindja dhe Bujku edhe në vitet 90 kushte shumë fështira. Avniu Liber rëfen gjërësisht edhe për mishët e ti, shkrimtarët Shkreli, Prodhimja, Kelmendi, Pastaj, deri te generata Mare Qapriqi dhe Bashota. Me Avniu jemi meqen nga vitet fundi viteve 1970, kër u pranuam si gazetarë të Rilindjes. Gjithmonë meqë. Pse? Në nga cilësit më të bukrat miqësisë vërtet është të kuptosh mikun dhe të kuptosh nga miku thotë Senek. Kjo maksim është identifikues i miqësisë së Avniut me të gjithë miqët e tij, kudo që ishte. Prandaj edhe duhet të theksoj një gjest shumë human Avniu sa shumë i ka ndihmuar në ditët e vështira Basriut me përkujdesjen, përkushtimin, duke treguar pikërisht këtë sens të miqësisë që duhet ta them publikisht që ka shumë të shprehur Drenica, flas për zonën e Skënderajit. Ka përkthyer mbi 30 vepra të botuara të letërsisë dhe mendimit perëndimor, ndër më të njohura nga anglishtja, majat e shalës, pajtimi, islami dhe perëndimi i Benazir Butos, zbulimi i lirisë. Si dhe për mbledhje të poezisë shqipe në anglisht, po ashtu edhe poezitë shkruara nga poet britanik dhe amerikan. Ishte bashkëthemelues dhe nënkryetar i PEN qendrës së Kosovës. Brezin i gjimnazistëve meziprisi ta lexonte në Rilindje me tekstet e tij nga New Yorku, e që në mbamja gjendrinore na duke i shkrim krejt ndryshe. Spahiu lexuesin botën intelektuale të përkthimit e të diplomacisë. E pasuroj me mendim të thellë, tekst interesant, Shqiprim fantastik, e urti të rrallë, dhe sot na vjen në shtëpinë e tij në bibliotekë, kjo ka vendin e nderit. Jan disa njerëz që u prongjojnë institucioneve, objekteve të rralla, të papërsëritshme, të veçanta, por mendja juaj, veprimet tuaja, idetë që keni përquar në shkrim tash e gjysmë shekulli. Bashkë me to dhe i ditën të mëdhejve të botës perëndimore, veç më sa asaj anglo-amerikane, po ta quajm anglo-saksone, kanë krijuar profil krejt të veçantë me letrat shqipe, prandaj i ngjani një bibliotekë të pajisur me libra të zëra. Nuk ka gjë më vështirë se të bësh një libër për vetveten, sepse edhe mund të kesh kuptosh. Po të mështë ishte miku im, sa li pasota, kjo libër asë do të dilte, sepse të mund të shkrush një libër për vetën, të lavdosh, apo të kritikosh dhe vetën, ta se shofë se ta stire ka pas Petron Marko, kërë ka shkruar librin ti autobiografik, por sa li u ma dha një mundësi të tilë që për ndryshe nuk do të kisha. Me pyqit e ti më bëri që të përshkruja estjen time në jetë dhe angazimin tim bashkë me të gjithë të tjere në Kosovë për në përsvidat, në përsvidat kemi kërruar si popë. Botimi i librit është mbështetur nga Komuna e Fushë Kosovës.